Po bëllni më me fjalën falso, se ma keni zijet e nuk ekziston gift falso, po thuj ti me vonesa, po kush e gjujti? 1-0, 2000 veta live i kam. Ju s'mund ta i zi. O kusha, gjëni, për ata ta jeni 1500 vet. Ajo që kërkoj unë tani për ju është me mojt ekranin shtypun edhe me ju del një vend ku me bon share krejt, share, share, share. Nuk janë, ai mirë po i gjunë, për zotin sa shifër, sa numër se që kishim këtu, po sa s'janë asnjë shok këtu. Futja një ka një share. Mua ekranin shtypun ose të shigjeta po, share, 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 ndoshta po del në i shok po jas. Nuk e di. Respekte nga burgi. Respekte gjiganda dhe për ty zoti ta shtoft. Ta zemër zoti t'rujt, okej. Respekte. Lirim sa ma shpejt vllavi jem. Zoti ta shtoft. Shumë, shumë, shumë. Shumë, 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 shumë faleminderit. O çuna, a keni mundësi që gjalin me ma bo krejt follow. Krejt follow, veç për respekt ma bo follow se po na respekton. Zoti ja shtoft. Shumë faleminderit. Në i doreza, kena këto njerëz në i dorez? O nuk ja çoj Samit as kërkujt në live, nëse kam share kur live në vëlla. Nuk kam share një temë, s'o share as tonë, shans nuk ka. Ket bash, ket bash, ket bash, like share, like share, like share. Vetëm like, se që t'loj, që t'loj, s'ka shanse me mora Romi. Nuk i dihet. Nuk i dihet se këtë bojë snipe ani, no. Po mund të Qa, qa ka shkrujt, e, qa ka shkrujt? Një derez ka të pas se këna, as derez këna, san hic. O kry bruda, le se ku me bo një lojë të fort, rob, me dikan. Ta zemë zoti ta shtoftë o king. Shumë faleminderit. Respekt për ty. Shumë, shumë faleminderit. Vetëm edhe një lojë, ku se ki mundësi me marrë, edhe kry... E, fundit! Ba! E mora, veç edhe një lojë. E ki marrë Çka u bën se s'kam pas giftin unë. O vlla, çka u bën se s'kam pas gift as gjë, o vlla. Prit një herë, shok, një sekond pa një. 1-0, duro. A... Jo, mos ka problem me internetin. Po bëllni më me fjalën falso, se ma keni zijet e nuk ekziston gift falso, po thuj ti me vonesa, po kush e gjujti? 1-0, veç edhe një lojë ta fitojnë aty. Nuk ka më gifte falso, mos e filloni. Veç edhe një lojë po mujtë më më respektu. Veç edhe një lojë që ama dy aeroplana ka marrë me gjujt. Dy aeroplana me gjujt. Veç edhe një lojë. O zoti të rujt. Nuk ekziston gift falso, leni filmat. Alo me këto prralla me mreto burr. Hani, Valmir. Valmir, 1-0, edhe i këtë përfitove ke fitu, me dy aviona, apo? Po, me dy aeroplana, po. Po fitove, në shkojmë për finale. Shumë faleminderit krejtve ju rujt zoti. 1500 vetë, po shi zot, share edhe like. Do me thonë, like, 1500 vetë janë 4500 pikë. A mundeni mu angazhu krejt me like e herë. Krejt, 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 krejt like. Tap, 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 poshtë sytë e ballit, vetëm me like. Nuk e di tash janë share live, në qoftë se ka në shok në hyn vetë, s'ka në nevojë mi thon. Po, Veç futeni me like krejt, amo krejt, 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 krejt. Dorez, preke dorezën dikush. Preke dorezën, dorezën, dorezën. O, dorez për gjuni, për dorez herë 5 e kira. Uh! Herë 5, herë 5. Për 5, për 5, dorez, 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 dorez. Gjuni dikush dorez, bre. Gjuni për dikush dorez, ja von kësha zemrën. Gjuni për dikush dorez, bre. Fut në bre, fut në bre, fut në bre, fut në. Fut në për dorez dikush, bre, fut, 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 snipe, snipe, snipe. Që për zotin. Like share, like share, like share. Ndo këtaj sa të mujtë me gjujtë mo, sa të mujtë me kariku mo. Gjëni tani. Po e shumë për finale, ndoshta mund mbledhen napa. Shikoj së I herë, futuni krejt të kuadrati ku ndodhe mune me like. Edhe një, mu futni një x3 ose një x2 ton, çdo pikë, çdo 100 pikë bën diferencën për tre. Kusho? Për sytë ballit mundohen ata kthejnë për finale. Mra pas sot e din ç'a bëhet. Inshallah nuk ka të mujt me kariku moj. Bujar, faleminderit o shok. Presim X-Station. A mundeni mu angazhu vetëm me like një herë. Një herë like, kush o krejt me like. Katër veta nga një luljen për tre krejt. Nëse ajo se pat nisa i fort, po nuk e di. Katër veta nga një lulje. Edhe kush ka dorez, hapë dorezën. Çdo pikë. A kena mo doreza, hapë dorezën dikush, hapë dorezën dikush. Hapë dorezën dikush, hapë dorezën. Do pikë një për tre, për tre, për tre, për tre, për hapë të Gjoni! tem, futuni të tonë, futuni të tonë. Dorez për tre, për pes, për tre, për pes, për tre. Ma do Fut të no! të rrugën e burr. Fut në për dikush bre. Gjuni për dikush me për tre e kena bre. Për tre e kena o çuna, këtë bash, këtë bash, këtë bash, këtë bash, këtë bash, këtë A bash. mund na më fut? Se s'ban, për hatër të men për tre. Po është krejt O, më bukur. për tre bre kena bre. Faleminderit, Gjuni faleminderit, bre amon kësha zemër bre. Gjuni për çuna bre, gjuni për t'ja fitojnë aty aeroplan. Ah, na mund. Faleminderit, kush? Një muaj dikush tjetër, një muaj dikush, Na një muaj mujti. dikush, një kol po zhunaj. O, pa blok, a je këtu me lirja për zhimë, për mos e lebe, për një, për një, mos e lebe finale, bre. Dikush tjetër, dikush Mos e lebe finale, bre. Na më vetë shkon ai. Marian, Mos e faleminderit. Na më lebe vetë shkon. Ja, finalja. Ose shkon hiç ose na vetë. Snipe! Snipe, për tre, për tre, snipe, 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 snipe! Ço bën valla, ka i po ai? Bes. Fare, nuk e di kush je, faleminderit Marian. O Sami Tolaj, shumë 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 faleminderit. Valmir të lidhi zhive 90% sa të lanë me kariku mo. Kush ma zhun mu tash i tash o Valmir që se hum? Po se se pranaj që të këtë faj ka i pranu. Që të, a kena me dy aviona, kush të gjujnë? Faleminderit bes, trujt zoti. Kush të gjujnë, a kishe me dy aviona, që të thonë tash? Dhe se alo s'ke fitu, alo s'ke fitu. Ja, jam dakord. Mos bëjmë lojnë ato një shok. Se unë ta pranova me hum, të ditë se më përse me rrinat të të më bo presion, unë e pranova me hum lojnë, o shok. Tash në qëse fitoj e meritoj. Zia është këtu, a je këtu o King? A je Jo, se prita unë e pranova me hum, hova të më bo presion, hajt për adresë janë. Shumë, shumë faleminderit, Sami Tolaj, respekt o kusha, të rritë zoti. Faro, nuk e di, më duket besi ta ka shirë live-in, respekt o, o zotni, të rritë zoti, ishallah ban lojnë azisin të këtu, faleminderit. Një një Ashtu, pesë një poshtë sytë e ballit mi bani follow krejt çunave që gjujtën bash ma kanë fitova humat paktën prej Tetovës, respekt të zoti. Bash edhe në humsha paktën po jo e burr. Ti të të o sy dresin a shkallaj jo e burr. E inshallah zot s'ka 60 50 Se kam këtu ja ka dalë, ka dalë për lojvit më duket. Çka ka me gjujt, a privat ai.